Jo, përshëndetje Shqipemi, se erdhët te një videri për gaming. Sot kena me lujtë Roblox, kena me bo e botën e 26, besoj edhe botën e 27 në qofë se jënë tjeta. Kështu që po para se mja nisën me lujtë lojën, po du që kum po vlo disa komente, ja keni nisën, jeni bo, ja, po menoj jeni shu shumë hejtera. Prej kur ja nisa me lujtë lojën atë e mira, jeni nisë mu shu shumë hejtera. Pse avdhe jo po bon kështu, pse po kopion video, anë i knej. Këshërne ju ma mirë vetën e ju i më reqena, ju hejtera më reqena. Këshërne ju punën e ju, mos u merni me muë. Edhe njani e pashe kishit një video kish full keq për muë. Po, qa ke shkujtën tin qatë video, ti je vetë qasi pederi. Që më ke shkujt mu ashtu ti e qasi pederi. Po ti shko këshyre punën tënde dhe mos u merë me mu se ti e di që kejt ato ne ke bo për vjusa. Po ne ty s'tip shuri as vjusa ta s'kur gjo. Po nuk po du mu bërë shqipe ma i kesh për juve që kam tëni. Për juve, po thëm juve jeni ma të mirë, të falim diri shumë për supportin. Po ti që më ke thonë asisene që ashtu që ke shkrujtën. Po ti vet je pederë vlo. Ti që vlo, qëfar vlo mërë, ti je pederi maj malë. Kështu që ti mësu merë këtu me mu, jo kishe po qes video beshoj avdhin sa për me marë vjusa. Jo! Kështu që mësu më... Kështu që s'po du mu bo ma i keqë se nuk e di unë i ka i tje, po në cilin vend tje une nuk manin mu e shvi ti që pat mirat. Apo nisha po thonë viti që pat mirat, kështu që mos të shtuj me mu se me kësi pedera sikur puna jote, s'kam nevoj mu marë. Kështu që hop, s'yt mos t'i shomore pederi hamamit, kështu që hiq mu prej këtuit, mos hajde këtu me komentu, jo kishe avdia për kopion video, janë i knej, më shuj, më shele goj, kështu që shqipe na po vazhdojna me videon tjetër, po vazhdojna me videon bashkë kështu për vazhdojna botën. Për juve që mi këshur një videot, po thëmë falni që shajta që to, amo pasha zotin pelypin. Pelypin, se shumë jeni shtu, mu sot raki sot kam hanë për ata e tjera, po do ashtë a thash dalë tja pale mire mirë që ti pederit vogël, edhe na po vazhdina me videon. O. Shto? Opa. Aha. Po vika vet, opa, që to edhe që... Ah, po do t'ka, aha. Opa. Thank you.
po. A, që tu ka pak shtirë? Çishto? Ah. Что? Sa po videoja 10 minuta.
Pop. Ok, eu creio que até é. Ok, Spring World, halos pas ka dojnë e i bote e verës a diçka. Që kjo ke bota e 26, ta. Shkënat e bota 27. Edhe që të botë për kryjnë edhe u kryjnë. Okej, që shtu të këshyri klima, la ka diqka. Spin na një të shofë shfara, qka po më vjenë spin. Kur gjohi që mirë, po vazhdoj nana me që të botën tjetër. Aaaa, shiti. Pak ljarge, pas kanë qitë checkpointin ta shta. Nash s'ka lidhje, prapë edhe ato, kej, veç 1% po kry ka e. Koko e, pak e shtirë pas ka mu konë. Koha që kërë rjetë i shqipë ma luj ka pak hajgarën, po... O mësëm qëni... Kësi nëse... O, invite të kërkan me qitë, me qumër...
Po, ku shka te ku kanë shtirë mërë. E mora checkpointin bile. Sure, take sure. Vai dai se crestore checkpoint in amora. Op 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 op. Op, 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 op. Oh my god, bro, që është marrë kjo? Që, oh. Qyshe pas kanë bo këto kështu. Ma. Oh. Opa, op, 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 op.
Opa. Mu sa shpejt pi kry i marë. Finish u bo, shkojte bota e 28, talo për video në arshme. Ash, kjo është bota e 28. Do me thonë shipe, ma mërë me një se ju ka pëlqy që kjo video me botën e 26 dhe 27. Mosërën e mi bo like, share, comment dhe subscribe. Edhe ju hejtera, badiava mundoni me më qitë poshtë se nuk mundi. Harën e këtë punë, unë e me lo një YouTube në stelo kor. Kjo që halo ma shumë ku me arritën. Ju hejtera që vini me komentu ashtu thjesht, veç mi mështoni mu view sa ma shumë. Edhe për ty që e ke qitën atë video, për mua të jo kishon e peder, jo diqka. Peder je vetë, kështu që shko meri avëngoj atë në peder afë si kur shifti ton. Edhe që kjo ke, se që tashit, se ty po të drejtona, se ty e ke nisë. Që ton edhe tashit, veç se e din që mu me mullë poshtë nuk mund kërkosh. Kështu që juve shipe që më doni mu mas shumë ti, jeni ma të fortit, vetëm vazhdoni me më supportu. Kur mos u nalni, shijemi video në tjetër edhe juve i tjera shkoni nejse s'pudu me shoma shumë se bol më kese. Nuk jam person që shona shumë në për video, kur nuk shoj e kini pove që në për video të mija s'ka të shojt me e di që veç që të video ka pas shojt me se e kanë lypa ta qena. Kjo që tashtit besoj se e ke kuptu edhe ti qeni tjetër që
me ke qita të video për mu, besoj se e ke kuptue, se emrin s'po du me ta përmen, se t'jap ma shumë fom, kështu që emrin s'po du me ta përmen në heq, edin vetë se kush qeni jeti, edhe peder i vetë, shko me rjangoj atë në peder aftir që janë si kur qiftiot. Shihemi video në tjetër, shipe, kaloni mirë, tung tung.